أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم Kursesi nuk mund të arrini mirësinë derisa të shpenzoni nga ato që i keni për zemër. Çfarë do gjëje që të shpenzoni, Allahu është i gjithdijshëm për të. Në këtë ajet, Allah i madhrishëm e ka bërë të qartë se njeriu mund të arrijë shkallën më të lartë të mirësisë atëherë kur ai shpenzon rrugën e Allahut për të fituar pëlqimin e tij prej saj pasurie që ai ka për zemër. Hazret Mesihu Premtuar Alayhis Salam ka shpjeguar këtë çështje me këto fjalë. Ai shkruan: Ju nuk mund të arrini kursesi atë mirësi që ju shpije të shpëtimi, derisa nuk shpenzoni në rrugën e Allahut atë pasuri dhe ato gjëra që i keni për zemër. Pastaj në një vend tjetër ai shkruan: Njeriu nuk duhet të jepet pas pasurisë. Allah thot: Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ju nuk mund të arrini kursesi mirësinë derisa të shpenzoni në rrugën e Allahut nga ato që i keni për zemër. Njeriu nuk mund të pretendoj se po bën mirësi duke dhuruar gjëra të panevojshme e të prishura. Dera e mirësisë është e ngushtë. Prandaj mësojini mirë se askush nuk mund të hyjë përmes kësaj dere duke shpenzuar gjëra të prishura, sepse ekziston ky urdhër i qartë hinor: Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Derisa nuk shpenzoni gjën më të shtrenjtë dhe më të përzimër tuaj, nuk mund të arrini kursesi shkallën e të qenit i dashur dhe i pëlqyer. Nëse nuk jeni i gatshëm për të hequr dhimbje dhe nuk dëshironi të bëni mirësinë e vërtet, si mund të jeni suksesshëm dhe triumfues? A sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam kishin arritur këtë shkallë kot pa asnjë përpjekje? Për të merituar titujet dhe gradat e kësaj bote, njeri ju bën hërgjime të majme dhe heq mundime të mëdha, bën përpjekje të mëdha, derisa arrin të fitoj një grad të thjesht, e cilë nuk i dhuron as qetësi dhe as kënaqësin e brendshme. Tani, merrni në mend se pëlqimi Allahut, e cili është burimi i lumturisë së vërtetë, gjithashtu nuk mund të arrihe derisa njeriu nuk është i gatshëm të heqë mundime kalimtare, pasi ai nuk mund të mashtrojë Zotin. Fatlum janë ata që për të fituar pëlqimin e Allahut nuk trembin nga mundime, sepse besimtari e fiton lumturinë e përjetshme dhe dritën e rehatisë së përjetshme vetëm kur
ai ka përsin mundimet e përkoshme. Kjo është filozofia e të shpenzuarit, të cilin Mesih Premtuar le selam synon të na ngjall. Kjo është gjithashtu një mirësi e jashtëzakonshme Allahut të mbi xhamatin musliman Ahmedia, se antarët e kuptojnë rëndësinë e kësaj porosie dhe ofrojnë pasurinë e tyre për çështjet fetare. Dhe pavarësisht nevojave të tyre personale, pjesa më e madhe e xhamatit sakrifikon paratë e tyre për nevojat, për qëllimet fetare. Mund të përmenden mira shembuje kur antarët u shmangen nevojave të tyre urgjente dhe u japin e përsi nevojave fetare, po shohim se gjendja ekonomike e botës po shkon gjithnjë më e keqe dhe kjo situatë në vendet në zhvillim përbën një rrezik të vërtet. Madje as vendet e zhvilluara nuk janë më në atë gjendje kur e kishin çdo gjë me bollëk dhe nuk u mungonin asgjë. Rrethanat e luftës midis Rusisë dhe Ukrainës kanë dëmtuar ndjeshëm ekonominë e vendeve europiane. Megjithatë, këto kushte kanë përkeqësuar ekonominë e vendeve në zhvillim. Përpos kësaj, korrupsioni në klasën politike gjithashtu ka luajtur këtë rol në këtë rënje. Por pavarësisht nga këta faktor, muslimanët ahmedian vazhdojnë të shkruajnë historinë me sakrificat e tyre dhe vijojnë të flijojnë pasurinë e tyre në rrugën e Allahut. E ka të vështirë të kuptojë një materialist këtë çështje. Por ata që kanë besim të fortë, të patundur, e dinë se mëshira dhe bekimet e Zotit vijnë vetëm përmes sakrificave. Se që jeni në dijeni se në hutbën e parë të nëntorit shpallet viti i ri franciar të Erik e Gjedidit, sot dua të ndaj me ju disa ngjarje që lidhen me këtë arg të bekuar të Erik e Gjedidit. Kryetarja e grave, pra grave ahmedian nga Lahori, më ka shkruar që në një takim të organizatës më kërkuan të kërkoja vëmendje motrave ndaj kontributit të Tehrik e Gjedidit. Shumit sa e familjeve këtu kanë të ardhurat mesatare. Më vinë të zorë, ma dhe kisha druajti të thosha diçka atyre. Pas e dija se ato tashme kontribuojnë për te mundësive të tyre. Por, me që më kishin kërkuar, kisha obligim të shpërheja diçka mbi këtë çështje. Por kam mbetur e habitur nga sakrificat e motrave të cilat kanë garuar me njëra tjetrën në këto sakrifica. Më vinë të marre se si këta njërez me të ardhurat e vogla apo sakrifikonin në rrugën e Allahut, që asë nuk mund të imaginonin. Ato brenda pak qasteve nëzorën para dhe stolit e tyre. Kur kalifi Djut, radiallahu kishte paraqitur planin e Tehrik e Gjedidit dhe kishte themeluar këtë ark në xhamat, ai bëri disa kërkesa dhe një prej kërkesave të Tehrik e Gjedidit lidhe me gratë. Si pas kësaj kërkesi, gratë duhet të shpenzonin më pak në stoli. Unë personalisht mendoj se dhënja e stolive është sakrifica më e madhe, se sa të mos bëhen stolit hiq. Ta japim atë që kemi në dorë është pa dyshim gjëja më e vështirë. Prandaj, si pas thirrjes së kalifit të Djut radhiyallahu anhu, ishin përgjigjur këto gra thirrjes së Mesihut Muslim Maudit dhe vazhdojnë të përgjigjen edhe sot. Dhe kjo çështje nuk kufizohet me një vend të saktuar, por edhe në këto vendet perëndimore gratë japin stolit e tyre, madje japin të gjitha stolit e tyre në kontribute. Ato bëjnë stolit të reja, por nuk gjenë qetësi dhe japin edhe ato në rrugën e Allahut. Sepse si që ka thënë edhe Mesihu Premtuar Selam, ato kërkojnë lumturinë e përjetshme. Dhe kjo lumturi nuk mund të arrihet pa për sakrifica. Pastë kemi edhe njerëz të varfër që kufizojnë shpenzimet e tyre. Dhe ka edhe për të tillë që
të cilëve Allahu u jep më një herë dhe u jep për atyre pra atyre dyerve, pra Zoti i bekon përmes atyre rrugëve, atyre dyerve dhe metodave që ata as nuk kishin menduar. Dua të citoj edhe disa ngjarje të tilla, por një razi do t'u bëjë thirrje edhe atyre antarëve të pasur që të marrin mësime dhe të shfrymëzohen nga këto raste, nga këto ngjarje frymëzuese, dhe të shtojnë nivelin e sakrificave të tyre. Hazrat Kalifi Diut radhiyallahu anhu në një fjalim kishte thënë që ka edhe nga ata antar të skamur, të varfër që pothuajse 45% nga ata ardhat e tyre japin rrugën e Allahut. Nëse marrim si bazë ushqimin e atyre të përditshëm dhe ndërkohë nëse marrim si kriter shpenzimet e tyre në çanda, ne shikojmë që në të pasurit paguajnë vetëm 1.5% si kontribut, në që ose merët si bazë shpenzimit të tyre që ata hargjojnë për shqime. Dhe mund të jenë prej të varfërve që japin nga një herë gati 100% nga të razët të tyre në rrugën e Allahut. Ndonë se vlera e saj që të varfrit japin gati, është gati 100% nga tazot e tyre, është më e vogël se ajo që japin të pasurit. Megjithatë, niveli i sakrificës e tyre është shumë herë më e lartë. Prandaj, familjet e kamura, të pasura, duhet të kontrollojnë vetë vetën. Dhe ta duhet të dinë që Allahu nuk mban borxh ndaj askujt. Dhe siç ka thënë nga një herë Allahu kthen duke shumë fishuar 700 dhe 700 herë më shumë, madje edhe më tepër, dhe kështu shpërblen dhe u kthen sakrificat atyre duke i shumë fishuar. Prandaj do të citoj edhe disa raste të tjera të sakrificës. Prandaj këto raste sakrificash tregojnë dëshirën e tyre vetmuese dhe nivelin e besimit. Dhe po ashtu tregojnë edhe rastin që si Zoti i shpërblen ata. Gini-Bissau është një shtet i vogël në Afrikë, aty jeton një antar, Mehmud Sahib, është mekaniku i motocikletave, dhe misionari ju një bëri thirrje për të paguar në Tehrike Jadid, dhe ai futi dorë në gjep, dhe gjithçka që kishte, nxori nga gjepi dhe i dha misionarit. Ishin 10.000 franka sefa. Në atë kohë edhe e reja e tyre, pra Mehmud Sahibit, kishte ardhur në shtëpi, dhe ajo i kërkoj para që të blinte diçka për të gëtuar bukë. Por, aji tashme kishte dhënë diçka në arkën e Tehrike Jadidit. Dhe aji i tha për të duruar, se s'kishte asgjë. Dhe kështu e reja e u kthye prapë në shtëpi, dhe Mehmud Gjirga Sahibi thotë që unë ishe shqetësuar, ishe në këtë ishe shqetësuar se si do të siguroja të ardhurat, dhe i erdhi një telefonatë nga një zyrë publike dhe më thanë që të paraqitesha në zyrë. Kur shkova aty, më thanë që vitin e kaluar ju kishit reparuar motocikletat tona dhe ne nuk kishim paguar akoma. Prandaj këto janë 190.000 frank sefa dhe i dhanë çek për të tërhequr nga banka. Ai shkoi më një herë në shtëpi me Musahibi dhe thiri të ren dhe i tregoi po ashtu dhe familjen e tij dhe tha shiko si Zoti bekon sakrificat financiare dhe unë kam marrë ato para që nuk kisha asnjë shpresë për t'i marrë dhe kjo është ndihma Zotit që ai më mundsoi. Pastaj misionari nga ishulli Fiji shkruan, është një xhamat quhet Nandi dhe aty është kemi një antar që quhet Ashfaq Sahibi. Dhe i thot që gjatë rrugës, gjatë udhëtimit, dëgjova hytben e kalifit në lidhje me Tehrike Jadidin, dhe aty kishte kalifi, kishte rëfyër disa ngjarje frumëzuese, dhe unë dëgjova ato. Thot që këto ngjarje i kishin bërë shumë përshtypje, dhe ndërkohë po udhëtonte dhe i pongiste veturën, ai e mori imamin në telefon, dhe i tha për të dyfishuar kontributin e ti në Tehrike Jadid. Pastaj, me që ai merret me tregti, thot që kur
u hartua pasqyra vjetore financiare, doli që fitimi këtij viti ishte dy fish më shumë se viti i kaluar. E thot, unë jam i bindur që ky fitim i dy fish nuk është rezultati i përpjekjeve dhe punës sonë, po është vetëm mëshira e Allahut që Zoti më bëri për shkak të dyfishimit të kontributit në rrugën e tij. Erslan Pekenev Sahibi është me origjinë është nga Kirgistani, por jeton në Moskë. Imami i Moskës, xhamatit të Moskës shkruan që ka Erslan Sahibi ka gati 14 vjet që jeton në Moskë. Thotë që ai edhe më parë shpenzon të rrugën e Allahut, por para një viti ai dëgjoi hutben e kalifit, pra hutben time në lidhje me sakrificat financiare, dhe tha që un jam kënaqur nga fjalimi, dhe pasa tha që edhe un dua të bëhem prej atyre që sakrifikojnë rrugën e Allahut, dhe kështu filloi të dërgonte çdo ditë 10% nga tratrat e tij, dhe kështu një pjesë kalonte në sadaka, një pjesë në qendet, në kontributet të ndryshme. E thot kur u transferua misionari nga Moska, ai me që ashtërus, shtroi pyetjen, a mund të vazhdoj të paguaj kontributin tim njësoj se që kam bërë deri tani? Pra, kjo është ndryshim shpirtëror që Mesiu Premtuar Selamu kanë gjallur këtyre njerëzve, që ata janë të brengosur dhe kanë me një merak duhet të shpenzojnë rrugën e Allahut. Amir i xhamatit në Tanzani shkruan që aty kemi një antar që quhet Muhammad Thani Sahibi, edhe ai punonte në një kompani e cila pësoj humbje dhe pronari vendosi të zbriste pagat e çdo punëtori. Dhe ky Muhammad Sahibi ishte shumë i shqetësuar se do të zbrisnin nga pagat, edhe ishte muaj i fundit për të paguar qendën e tërheqjes së ditit. Kur Muallimi i unë kontaktoi, ai nuk i tregoi as pak problemet e tij financiare. Për kundrazi me një besim të fuqishëm të Allahu i Madhërisëm, ai plotsoi përmbushi premtimin që kishte bërë tërheqjes së ditit dhe pagoi gjithçka që i takonte. E thot, të nesër men i erdhi një telefonat dhe pronari i thirrën telefon dhe tha, njoftoi se ai nuk do të ketë zbritje në pagë. Ndërsa nga kolegat i kishin zbritur një pjesë nga paga. E thot, kjo është gjithashtu bekimi i kontributit që kisha bërë tërheqjes së ditit. Melavi është një shtet dhe ku jeton një zonje vjetër që në qarkun Magoqi, dhe ajo merret me bujqësi dhe siguron të ardhurat nga bujqësia. Kishte premtuar se do të paguante deri ke gjeditin, por nuk mundi, se nuk kishte të ardhurat. Dhe kur erdhi në fundi i vitit, i tërhoqen pra imami, i tërhoqi vëmendje për pagimin në të arkën e tërheqjes së gjeditit, por ajo nuk ishte mundësi. Dhe ai u mundua të gjenë të ndonjë punë, dhe ai u lutë për këtë, që të sigron të ndonjë punë, që të përmbushte premtimin që kishte bërë për të paguar në tërheqjes së gjeditit, por pavarësisht nga përpjekja nuk e gjeti ndonjë punë, dhe shkoi në xhami për të falur namazin e Iqindis, dhe kur ishte kthyer, njoftuan që nipi i saj i kishte dërguar 45.000 kavaqe, pra është moneda vendase, edhe i ka dërguar si dhurat, edhe kjo e gëzoi pa mas. Ajo shkoi më një herë te Muallimi Sahibi dhe përmbushi premtimin që kishte bërë për tërheqjes së gjeditit, falëndroi Zotin dhe tregoi që kjo është mëshira e Allahut dhe se isha mirakosur për të paguar në tërheqjes së gjeditit, Zoti më mundsoi në këtë mënyrë. Po ashtu, Amiri Tanzanis shkruan se në gjematin Shianga jeton një grua që quhet Meriem. Dhe zonja Meriemja i mori në telefon Muallimin dhe tha që Muallimi i mori në telefon dhe i tërhoqi vëretje, vëmendje për kontributin e papaguar. Dhe thot që ajo njoftoi që kishte vetëm 10.000 shiling dhe ajo gjithçka që kishte i dha në qanta në kontribut. Dhe Zoti bëri që po atë ditë Zoti i aktheu 100.000 shiling. Pra edhe këto janë bekimet e qendas. Nga Gini Basau është një antar i ri quhet Osman Sahibi, edhe në jetën e tij ka hequr probleme të mëdha financiare dhe çdo punë që fillon të përfundon të më humbje. Ishte me këtë shqetësime, shkoi në shtrat për të fjetur, duke pasur edhe këto mendime të zymta. Dhe kur ishte në gjumë dëgjoi një thirrje, dikush i thoshte për të shpenzuar rregullisht në rrugën e Allahut.
Të nesërme, në mëngjes, ky shkoi te misionari dhe i rrëfyu ëndrrën që kishte parë. Misionari i bëri vërejtje dhe i tërhoqi vëmendje për të paguar tek e xhedit dhe tregoi sistemin financiar në të xhamatit. Dhe ai më një herë dha pra kontribut në tek e xhedit dhe pastaj bëri listën e çantave dhe filloi të paguante rregullisht ato. Osman sahibi tregon që kur kam nisur të paguaj rregullisht kontributet e mia në rrugën e Allahut, Zoti më ka bekuar punën. Dhe të gjitha shqetësimet dhe problemet financiare që kam pasur në shtëpi janë larguar. Dhe un jam i bindur që këto janë bekime nga shpenzimi në rrugën e Allahut. Dhe pra këto janë që në këtë mënyrë Zoti përmes sjelljes së tij i kujton besimtarët që në qoftë se ata shpenzojnë rrugën e Allahut, ai i shpërblen, edhe pse Zoti vetë nuk ka nevojë për paratë tona. Imam Kamrani është murabi, është imam në Australi dhe shkruan për një djaloshit cili kishte pothuaj 10 vjet se nuk kishte bërë asnjë kontribut, nuk shpenzonte asgjë në rrugën e Allahut. Dhe thotë që unë jam ulur me të, kam biseduar me të dhe i kam treguar bekimet e sakrificës dhe pastaj ai nisi të paguante çanta, nisi të paguante në rrugën e Allahut. Dhe kështu filloi të jep të kontribut në tek e xhedit dhe pak fe xhedit. Dhe thotë që kishin kaluar pak ditë dhe e mori në telefon. Dhe tha, falmëshira se Allahut më kanë ngritur në detyrë, që unë nuk po shpresoja. Thotë që kjo është gjithçka është vetëm mëshira e Allahut, se unë kisha sakrifikuar në rrugën e tij dhe thotë kam përtuar në për të kontribuar, për të shpenzuar në rrugën e Allahut për 10 vjet. Dhe tani unë premtoj që nuk do të përtoj kur në këtë dhe nuk do të tregohem mos përfillës ndaj rëndësisë së sakrificës. Pastaj nga Gambia kemi një antar që është Osman Sahibi dhe a jeton në fshatin Nejamina. Dhe sekretari i Tehrike Xhedidi kishte shkuar në fshatin e tij dhe u kishte bërë si antarë për të paguar Tehrike Xhedid. Tehrike Xhedid nuk është vetëm një ark financiar. Ai kishte treguar që kjo nuk është vetëm një ark financiar, por është një nga synimet e saj, është edhe kërkimi i dijes dhe përhapja e mesazhit të Islamit. Dhe ai i bëri sirje se me që jeni pjesëtar i kësaj arke, prandaj mos mendoni që ju nëse keni paguar çanda, keni dhënë diçka në rrugën e Allahut, keni përmbushur detyrën. Ju duhet të shtoni dhe dijen tuaj dhe duhet të veproni, duhet të punoni edhe në fushën e tablikut. Para disa ditësh u kisha kërkuar një betim hudamve dhe ensarve, antarë të xhamatit gjithashtu duhet të kenë parasysh atë dhe ata duhet të përparojnë në fushën e Sirijës, duhet të kontribuojnë, duhet të luajnë rolin e tyre, përgjegjësinë e tyre në fushën e Sirijës. Prandaj mos mendoni që duke dhënë, duke bërë sakrifica financiare, keni përmbushur detyrën tuaj. Pra, një nga synimet e Tehrike Xhedid është Siria, dhe kjo përbënte qëllimin kryesor për të cilin ishte themeluar kjo ark. Megjithatë, Osman Sahibi e tregon që më bëri shumë përshtypje kjo bisedë dhe jo vetëm që unë u bëra median, thotë që pra nuk ishte bërë beja deri atëherë dhe bëri bejat dhe pastaj kur mësoi për synimet e Tehrike Xhedidit, ai filloi të pra premtoi që do të paguante 150 dalasi si kontribut. Dhe ai i dha më njëherë aty për aty, pagoi kontribute, thotë që unë po ndije një ndryshim shpirtëror, ndryshim të pastër brenda vetvetes, në brendësin time. Dhe unë bëj edhe thirrje njerëzve të tjerë të tregoj për xhamatin. Është një grua, një zonje nga Gambia, dhe ajo thotë që unë kam paguar çantën e Tehrike Xhedidit dhe po dëshmoj një ndryshim në jetën time dhe në jetën e fëmijëve të mi. Dhe unë kam parë që Zoti plotëson çdo nevojë tonë. Sot çdo mirësi që bëhet për të fituar krahasinë e Allahut e bën njeriu të meritojë bekimet e Allahut.
Guinea-Conakry është një shtet në Afrikë, aty është imam i ynë lokal, quhet Kumara Sahibi, thotë që ai është saktuar në një fshat, thotë që po bëja turne për të mbledhur kontributet e rikëgjeditit në një fshat, dhe gruaja e një imami, pra bashorte e një imami, cili ka pranuar xhamatin kohë të fundit, nxori 5000 gini dhe duke i drejtuar qili, tha Allah, kjo është e gjitha që kisha me vete, dhe unë po shpenzoj atë në rrugën tënde. Dhe kështu ajo i pagoi si qanda, si kontribut. Ai është antare e re dhe jeton në një vend të largët Afrikës. Dhe misionari i unë thotë që kur u ktheva nga turneu i dhe u ktheva nga Katmandu, ajo pra zoni që kishte paguar 5000 frank gini, më mori telefon dhe më tregoi që kisha bërë një tregtim me Zotin. Thotë, momentin që jeni larguar nga Katmandu, dikush më thiri, pra një i afërmi i më dërgoi 80000 frank gini, dhe që është shumë herë më shumë, shumë herë më tepër se sa sakrificën që kisha bërë. Pastaj nga Guinea-Conakry, misionari lokal Jalu Sahibi shkruan që po kishim organizuar 10 ditëshin e tërheqjes së xhedidit, edhe shkuam në Katmandu, në një fshat që quhet Kontaja, dhe bashkë me Mualim Sahibin, dhe aty është një antar i ri që quhet Shehu Sahibi. Ai dha 30000 frank gini si kontribut në tërheqjes së xhedidit. Dhe ai në fakt kishte premtuar se do të jepte, unë ne i kujtuam, pra i rrohëm vëmendje për pagimin e saj, dhe tha, ne, ai tha, pra Shehu Sahibi u përgjigj se unë kam vetëm 30000 frank gini i kam me vete. Dhe nuk kam asgjë tjetër, këto i kam rruar ato për shpenzimet e shtëpisë. Dhe tha, unë po jap këtë në rrugën e Allahut. Dhe pastaj pak kohë më vonë i morën telefon dhe i tha me një zë të lartë që Zoti më ka pranuar sakrificën. Kishin kaluar vetëm disa orë që djali im më ka dërguar 300000 frank gini për shpenzimet e shtëpisë. Dhe kjo i ka forcuar besimin. Dhe kjo tregon që edhe kontributet që xhamati kërkon shpenzohen për synime të drejta, dhe prandaj Zoti i pranon sakrificat të tilla. Baiga Mirzavif Sahibi është një antar nga Kazakhstani, dhe ai merr pjesë rregullisht në kontributet në franciare. Sot në muajin qershor më kishin hequr nga puna dhe më kishin paguar ato që më tokonte nga paga. Tani jam në social. Disa muaj më vonë kisha ransomur dhe më duhet të blija ilaçet e shtrinjta, dhe për shkak të kushteve të vështira financiare fillova të trishtohesha. Thotë, një ditë duke ecur në rrugë mendova të kontrolloj pa kartën e kreditit. Unë dija që nuk do të kishte asgjë në atë kartë. Megjithatë shkova në bankomat dhe kur kontrollova u habita se kish në llogarinë time kisha 190000 nga moneda lokale. Isha habitur, e falenderova Allahun. Edhe kompania nga e cila ishe larguar më kishte kaluar këtë shumë në llogarinë time pa dhënë asnjë arsyetim. Unë telefonova, mora telefon dhe kërkova arsyen pse më kishin kaluar këto para në llogarinë time. Më treguan që pronari i kompanisë më kishte bërë për shkak të ndershmërisë sime, për shkak të sinqeritetit tim dhe ndershmërisë në punë, për kortesën time më kishte dërguar si dhuratë. Edhe kjo është një nga rezultatet dhe frutet e kontributeve në rrugën e Allahut. Vekra Sahibi ka shkruar nga Malezia, thotë që nga eksperienca e ti shkruan se gjatë vitit financiar 2016-2017 a i premtoj për të kontribuar 1000 ringgit në artën e tërikit, dhe për tregon nga përvoja ti. Thotë, në atë kohë për shkak të gjendjesime ekonomike nuk kisha mundësi të paguaja këtë shumë, dhe vërtet kishe shumë vështirë për të paguar, dhe
edhe tregtia ime, puna ime po prekje nga situata dhe ishin shumë i brengosur, shumë i mirakosur. Dhe miraku ime ishte që të gjeje mundësi për të paguar, për të plotësuar premtimin që kisha bërë në tërë këtë ditë. Tha, unë po i lutesh Allahut, nëse unë jam i mirë dhe në jetë im është i sinqert, nëse xhamati bazohet në të vërtetë, atëherë Allahu o Allah, më krijo lehtësi. Sot ishte dita e parafundit për të shlyer premtimin e tërë këtë ditë dhe pikërisht atë ditë kisha të ardhur nga puna që ishin pikërisht mi ringit. Tha, shkova në shtëpi dhe me një herë shkova në shtëpi në sekretarit të financës dhe i dhash mi ringit. Dhe tha, dhe kjo më tregon që xhamati edhe parat që shpenzohen, xhamati shpenzohen në synimet të drejta dhe që janë, që synohen zhvillimin dhe përparimin e islamit. Kjo është mendimi i çdo muslimani ahmedian, pavarësisht në cilën pjesë të botës jeton ai, nga një herëntarët jeton mijëra kilometra larg njëri tjetrit. Por sjellja e tyre është e një që tregon vërtetësinë e xhamatit. Është një antar nga Gjermania, thotë që për shkak të kushteve të vështira ekonomike, firma në të cilën ai punonte nuk kishte shumë punë. Ata zbritën orët e punës dhe rrjedhimisht mos zvoglua paga. Sot shkova për të marrë pjesë në seminarin e Tehrike Gjedidit dhe oratori që ishte aty treguan ngjarje besimshtytëse. Dhe në atë moment i premtoa vetes se do ta paguaja 500 euro më shumë në artën e Tehrike Gjedidit. Sot unë i shkrova edhe një letër kalifit për lutje, edhe po lutesha edhe vetë. Dhe Zoti më bekoi në këtë mënyrë që më mundësoi që para përveç premtimit që kisha bërë, kam paguar 600 euro më shumë. Sot, pas disa ditësh, më morën në telefon përfaqësuesit e firmës tjetër, të cilët më thanë se nëse do të ndërprisja punën në firmën time dhe të filloja punën tek ata, ajo firmë do të më paguante 1000 euro më shumë në pagë. Dhe thot që unë mendova dhe pastaj vendosa që të filloj punë në këtë firmë të re. Dhe kështu lash punën të firma vjetër dhe pastaj për 3 muaj rresht ata ma kishin paguar 2000 euro si bonus përveç pagës mujore. Dhe thot përveç kësaj ma kanë dhënë edhe ditë të lirë të premten, të shtunën, të dielën. Edhe kështë në këtë mënyrë tani ka mundësi edhe të falë namazin e gjumas në gjami dhe kjo është gjithë, kjo është rezultati i sakrificës në rrugën e Allahut. Misionari nga Bregu Fildish shkruan që kishin shkuar në fshat Poliso edhe bëri thirrje për të paguar në Tehrike Gjedid. U ngrit një zotëri i moshuar, cili është shumë i varfër dhe mendonin se nëse do të paguante 200 apo 300 frank do të ishte një kontribut i konsiderueshëm. Ai shkoi në shtëpi dhe jo vetëm që solli kontributin e tij, por solli edhe djalin, i cili ai vetë thot që kishte paguar 2000 frank në rrugën në për Tehrike Gjedid, kurse djali i tij dha 500 frank. Pra këto ishin kontributet të mëdha, të konsiderueshme, dhe kjo tregon edhe bindjen e tyre për të sakrifikuar për hir të Allahut. Nga Senegali, Mollim sahibi shkruan që Muhammed Njai sahibi është një antar i varfër, është antar i sinqert dhe bashorti e ti kishte rëndësëmur dhe doktori kishte shkruar një recet dhe ilaqet që kishin shkruar kushtonin 15.000 frank sifa. Por ai nuk kishte kaq shumë para, ai mori borxhe nga një shok dhe shkoj për të falur namazin. Edhe kur shkoj në qendrën e xhamatit për të falur namazin, muallimi i tregoi, pra muallimi filloi pari në bisedë, ai kërkoi për të paguar me që ishte 10 ditë shiteri ke gjedidit, ai kërkoi për të kontribuar në tërë ke gjedidit. Ai akoma nuk ishte për, ai nuk i përmendi, nuk i tregoi për gjendjen e bashortës së tij dhe që ka një vështirësi dhe ka marrë para borxhe nga një shok tjetër dhe ai i dha ato që kishte, pra më njëherë i dha 5000 frank sifa, i dha për të paguar, tha më erdhi keq se nuk kam paguar asgjë. Dhe kështu tha, këto para, domethënë ato ilaçe që janë të rëndësishme do t'i blej, ato të tjera do t'i blej ndoshta më vonë. Kështu mori
faturën dhe shkoj në shtëpi. Tani, sa kishte dalë nga shtëpia dhe shkoj të farmacia dhe i erdhi një telefon. Thot që dikush e mori në telefon dhe i bëri porosi për të bërë një krevat, me që ai është merangoz, bëri porosi dhe kaluan edhe 50 frank sifa si para pagim. Kështu kjo tregon gjithashtu mëshirën e Allahut dhe bekimin e Allahut për sakrificën e tij. Nga Senegali është një antar i sinqert që quhet Vagen Sahibi. Ai kishte paguar, kishte premtuar për të paguar 10.000 frank sifa në tërë këtë ditë, edhe me që erdhi fundi i vitit e lajmëruan për të rikujtuan për të paguar çandan, e tha që nuk kam para tani, por mos u mërzitni që unë do të paguaj para se të përfundojë afati, edhe nëse më duhet të shisja rrobat e mia. Dhe kjo është tregon dëshirën dhe dëshirën e tyre të sinqert për të plotësuar dhe për të sakrifikuar në rrugën e Allahut. Po, Amiri i Nigerit shkruan që kemi një mualim dhe bashorti e tij është një grua shtëpiake, nuk punon dhe nuk ka të ardhurat personale. Kur mualim sahibi kishte bërë thirrje për të kontribuar te tërheqjet e gjedit, ajo tha që do të paguaj kontributin tim vetë. Bashorti i saj, pra madje kishte premtuar për të paguar 8.000 sifa. Bashorti i saj, pra mualimi, i pyeti se si do të paguash kontributin vetë. Tha që unë jam i bindur, sa unë jam i bindur që Zoti do të më pranojë sakrificën, dhe nuk kaluan disa ditë që erdhi një fqinje dhe pyeti se a dinte rroba qepsin. Pastaj ajo i bëri porosi për të bërë disa rroba dhe i la gjithashtu 3.000 sifa si para pagesë. Dhe kështu, kur përfundoi ajo i dha gjithçka në Tërheqje e Gjedit, dhe pastaj kishte kaq shumë punë, kishte gjetur kaq shumë punë që ajo plotësoi dhe pagoi gjithë kontributin e saj. Pra, kur ishte themeluar Tërheqje e Gjedit, gratë i kishin shkuar muslimanit se ai u kishte kërkuar për të dhënë 5 apo 10 rupi, e ndërkohë ato nuk kishin mundësi për të paguar ato para me një herë. Ato kërkuan kalifit që t'i jepte afat dhe ato t'i paguanin 1 apo 2 rupi në muaj. Këtë zelë që kishin shfaqur ato gratë herë, rronë ende të njerëzit që jetojnë mijëra kilometra larg njëra tjetrës. Nga është mualimi i Senegalit, ai shkruan që Tambacounda është një katun, një fshat ku jeton Said Sahibi, dhe ai ka kope prej lopar dhe delesh, dhe kur ai e mor në telefon dhe rikujtuan për Tërheqje e Gjeditin, dhe tha, pra tregoi mualim sahibi, tregoi për rëndësine e të shpenzuarit në rrugën e Allahot, dhe tha që me që është 10 ditë që Tërheqje e Gjeditit, ai duhet të paguan të diçka në këtë arkë. Baba i tij ishte një njeri i pasur, por nuk paguante zeqatin dhe nuk shpenzonte diçka në rrugën e Allahut. Ndërkohë, hoxhallarët i priste mirë në një pjesë, pra në gosti. Pas vdekjes së babait të tij, Said Sahibi kishte trashëguar një pjesë e madhe, një pjesë të madhe të kopës, dhe pra kjo ishte tani kishte kaluar në pronësinë e tij, dhe ai akoma nuk shpenzonte në rrugën e Allahut. Kur mualimi i bëri thirrje dhe i tërhoqi vëmendje për të paguar zekatin, për të paguar edhe në rrugën e Allahut, ai më njëherë dhuroi një lopë dhe dy dele në rrugën e Allahut dhe ka dhe tha që një dele e kishte dhënë veçanërisht për Tërheqje e Gjeditin. 7 ditë pas kësaj ngjarje, ai pa në ëndër se një sëmundje ishte përhapur në bagëti, e cilë shkakton rrjedhjen e lëngut nga bagëtit, dhe me që kishte edhe pastaj ato ngordhën, me që kishte një kope të madhe, ai u shqetësua dhe në ëndër ai shpreh shqetësimin e tij që un kam kaq shumë bakti dhe lutet, i lutet Zotit, që o Zot ruaj baktin time. I vjen një zë i fuqishëm dhe thot që në qofë se ti me që ke paguar në Tërheqje e Gjedit, baktia jote do të jetë mbrojtur. Dhe pastaj
ai pani letë ku rishti pari ishte Bismillahirrahmanirrahim, pra në emër të Allahut të Gjithëmshirshmit për shqiptarët, dhe kishte shkruar edhe emrin e tij. Pra i doli gjumi, ai mori telefon muallimin pa pavon dhe rrëfyu ëndrrën, muallimi i tha, ju kam dhënë një faturë, ju lutem kontrollojeni faturën. Rishti parë përbëhet nga formula e fillimit të Kuranit Bismillahirrahmanirrahim dhe më poshtë është shënuar emri juaj. Pra ai nuk mund të lexojë, por nuk të paktën mund të lexojë emrin e tij dhe ai kupton që kjo ëndër ishte për të shtuar besimin. Pra këto janë metodat të ndryshme që si Allahu i tërheq vëmendje robit të tij dhe sakrificës në rrugën e tij. Molimi nga Tanzania shkruan që në gjematin Shianga kemi një antar të moshuar që quhet Ramadan Sahibi. Në arkën e të rikit gjedidit ai premtoi se të bënte një kontribut të konsiderueshëm. Ai merre me butësi se për shkak të rreshjeve të mjaftueshme dhe kushteve të pamjaftueshme dhe kushteve të saftësirës, shumë të safirëve nuk patën prodhime të mira. Ramadan Sahibi ishte shqetësuar dhe se si do të paguante, si do të përmbushte premtimin e të rikit gjedidit. Dhe në të gjendje ishte po mendonte për këtë që i erdhi në telefon, dhe dikush një i afërm që nuk e kishte kontaktuar prej kohësh mori në telefon dhe tha që unë po i dërgoj disa para për nevojat tuaja, dhe ky zotri kur mori parat shkoi drejt te sekretari i financës dhe i përmbushi pagoi për premtimin që kishte bërë. Pra tha, tani shikojni, këta ishin disa shembuj të sakrificës edhe për atyrit të cilët janë bashkuar xhamatit së fundit. Ishte një kohë kur kundështarët e xhamatit kishin përdorur çdo mjet të mundshëm për të zhdukur xhamatin. Dhe shikojnë se si Allahu i Madhërisëm u ka ngjallur antarëve të rinj dëshirën për të sakrifikuar për hir të xhamatit. Dhe ai gjithashtu po bekon pasurinë. A mund të shuajnë kundështarët këtë dritë të cilën i ka ndezur vetë Zoti nga fryma që delën nga gojat e tyre? Le të përpiqen atë sa munden, por i pret vetëm dëshpërimi, humbja dhe dështimi, ndërsa xhamati vazhdon të frymëzojë shembujt e sakrificës në çdo skaj të botës. Hazrat Kalifi Diut, Muslim Audi, radhiyallahu anhu, kishte themeluar te hikë xhedidin në një kohë kur vetë regjimi dhe zyrtarët e tij o përkranin kundështarët. Te hikë xhedidi synon të shtonte xhamatin përmes tablighut, përmes thirrjes. Dhe në këtë mënyrë të ngrihe flamuri i xhamatit në çdo vend të botës. Pra, ky ishte qëllimi te hikë xhedidit. Sot janë këta njerëz të cilët kanë gjetur prehje dhe strehim në Islam përmes xhamatit Ahmedia, dhe sot po vendosin shembuj, po tregojnë shembujt më të lartë të besimit, të bindjes dhe të sakrificës. Sigurisht, unë nuk mund të ndaj të gjitha ngjarjet, pasi janë shumë, por dua të tregoj aspektin historik të kësaj arke. Si që kam përmendur, ka pasur trazira dhe lëvizet të mëdha nga të gjitha anët kundër xhamatit. Ararët në veçantë kishin përqendruar të gjitha forcat për të nxitur trazirat kundër xhamatit, me parolën se gjoja do të shfarosin Ahmediatin nga faqja e Zotit. Ata thanë se Kadianit nuk do t'i mbetet as nami e as nishani, dhe ata do të rënonin tërësisht xhamatin. Ata kishin kurdisur plane për të përmbysur xhamit si dhe vendit e tjera historike që lidhen me mësyn e premtule selam në Kadian. Dhe qeveria gjithashtu duke se po u jekte për kraje kundështarve. Edhe pse aso kohë i ndin e sundon të perandoria britanike, por ata në vend që të punonin për të vendosur paqen dhe drejtsin dhe rendin në vend, po i përkranin dukshëm ata kundështarve. Kështu që në këto rrethana, Hazrat Muslim Audi radhiyallahu anhu, kalifi i dytë i mesjidit të premtuar, frymëzoi xhamatin duke dhënë një program, një plan në të cilin tërhoqi vëmendjen edhe për sakrificën financiare. Kjo ngjarje u zhvillua në vitin 1934. Në nëntor të këtij viti ai mbajti filloi të mbante hutbe në të cilat ai dha disa preambula dhe parathënie
dhe të tregoj arsyet përse dëshiron të themelonte një ark të tillë. Hazrat Kalifi duhet kishte mbajtur disa hutbe mbi këtë çështje dhe ende nuk i kishte shpjeguar detajet e plota rreth kësaj skeme, por njerëzit të sinqertë filluan të shkruanin duke ofruar lloj sakrificash. Hazrat Kalifi duhet radhiyallahu anhu me gëzim sa po e shënoi këtë përshkrim në mënyrë që xhamati të jetë i gatshëm për të sakrifikuar. Ndonjëherë periudha për të bërë sakrifica të tilla janë të gjata. Dhe gratë dhe fëmijët duhet të jenë të vetëdijshëm dhe të gatshëm për të. Kjo nuk është vetëm detyra e burrave. Gratë gjithashtu duhet të kuptojnë përgjegjësinë e tyre. Edhe pse nuk ishte detyrueshme për çdo musliman ahmedian në atë kohë, xhamati, pra antar të xhamatit, shfaqën një frymë të jashtëzakonshme sinqeritetit dhe besnikërisë. Në vitin 1934, kalifi duhet njoftoi zyrtarisht hapjen e një fondi dhe tha se duhet të përgjigjemi taktikave të armikut, pra kjo fond që e të rike gjedit. A i tha që ne nuk mund të bëjmë asesi trazira si ata, nuk mund të ndjekim metodat të tyre, por mund të bëjmë sirje, sepse kundërshtari e ka marrë këtë mundësi vetëm, sepse ne nuk e kemi përmbushur plotësisht të drejtë, pra të drejtën e sirjes, nuk e kemi përmbushur detyrën tonë. Ne nuk kemi menduar seriozisht se si duhet të planifikonim. Përpjekja që duhet bërë për të përhapur mesazhin ahmediate në çdo skaj të botës nuk ishte bërë. Nuk e kemi përmbushur këtë detyrë ashtu siç na takonte. Në këtë kohë, kalifi duhet të ordinonte dha xhamatit një plan i cili synonte reformën shpirtërore të antarëve dhe ngritjen e standardit të sakrificës. Përveç kësaj, ai u bëri sirje për sakrificën financiare dhe kërkoi 27.000 rupi, të cilët duhet të mblidheshin brenda një afati 3 vjeçar. Por xhamati i Mesihut të Premtuar selam, i cili ishte mbushur me sinqeritet dhe besnikëri, u përgjigj sirjes e kalifit me një gatishmëri të tillë saqë dhuroi 100.000 rupi brenda një viti. Duke marrë parasysh gjendjen financiare të xhamatit në atë kohë, kjo padyshim ishte një sakrificë e madhe. Njerëzit nganjëherë jepnin vetëm disa qindarka, por Allahu u pranoi sakrificën që ata ofruan duke privuar veten dhe fëmijët e tyre nga nevojat e tyre më jetike. Allah i bekoi sakrificat e tyre deri në këtë shkallë saqë hapi rrugë të reja të përhapjes së mesazhit në anën mban botës. Pastaj këto sakrifica nuk mbetën vetëm ia të brez, por i trashëguan pasardhësit e tyre dhe sot shohim shembuj të njerëz që i kanë përshkuar në këto ngjarje. Pastaj nëse flijuan dëshirat e tyre, sakrifikuan paratë e tyre në rrugën e Allahut, ata gjithashtu i kushtuan jetën fesë. Ata udhëtuan drejt vendeve të larta për të predikuar dhe për të shpëndarë mesazhin e xhamatit. Dhe disa vjet desh të duronin torturën e burgut. Hazrat Muslim Audi radhiyallahu anhu fillimisht zgjati këtë fond nga 3 vjet që ishte parashikuar nga 10 vjet. Pastaj në përfundim të afatit 10 vjeçar, kur tashmë u dëshmuan rezultatet e shkëlqyera dhe antarët shprehen dëshirën për të vijuar sakrificat tyre, ai e zgjati afatin e kësaj arke derisa e bëri një lëvizje të përhershme. Sot nëse shohim mbështetjen e Allahut, ajo është padyshim rezultati sakrificave të tyre njerëzve të hershëm, të cilat Allah i pranoi. Sot, disa antarëve të rinë ndonjëherë u është tërhequr vëmendje për këtë ark dhe sakrificë financiare përmes ëndrave, siç i kam rrëfyer në ngjarjet frymëzuese. Brezat e këtyre të parëve tanë, vetmuhues dhe të kujtojnë ende sakrificat e para arësve të tyre, dhe duhet të përpiqen të vazhdojnë sakrificat të tyre pa ndërprerje për veten dhe për brezat e ashëm. Po ashtu, të përpiqen të vazhdojnë sakrificat të tyre, të shtojnë sakrificat e tyre në përputhje mëshirën dhe bekimet që Allahu u ka bërë.
Me gjitha të numri jëntarve të partë të cilët u përgjigjen sirës e kalifit të dyut dhe ofruan sakrifica në këtë ark ishte 5.000 dhe ata ishin mujahedinat e të rikë gjedidit. Më vonë gjatë periudës të kalifit të 4, ta i bëjë sirje që fëmijët dhe pasardhët e këtyre 5.000 mujahedinve duhet të vazhdojnë të japin diçka në emër të tyre, me qëllim që emrat të tyre të mbeten të gjallë deri në ditën e kiametit dhe kështu të mbajnë gjallë dhe sakrificat e tyre. Dhe pastaj kur kam shpalur fillimin e zyrës së regjistrit të 5, u kam tërhequr vëmendje të veçantë antarëve drejt kësaj, dhe tani me mëshirën e Allahut llogarit e atyre 5000 mujahedinëve janë aktiv edhe sot, edhe pse ata kanë ndruar jetë. Kur kaluan 10 vjet nga themelimi i arkës së kalifit i dytë ordinar lajmëroi themelimin e regjistrit të dytë dhe ata që kontribuan më vonë në këtë arku regjistruan në regjistrin e dytë. Në këtë mënyrë, ai gjithashtu saktoi periudhën 19 vjeçare për çdo regjistër. Ai tha se në të ardhmen këta regjistra do të ngrihen pas një afati 19 vjeçar. Sipas këtij rregulli, Hazrat Kalifi i dytë duhet të shpallte regjistrin e 3 në vitin 1964, por për shkak të sëmundjes së tij kjo nuk u bë në atë kohë. Prandaj Hazrat Kalifi i 3 rahimullahu taala tha që un po e shpall këtë regjistër, por ajo do t'i, pra ai do t'i atribuohet Hazrat Kalifit të dytë dhe Allahu do të më shpërblej edhe mua për këtë. Kështu, regjistri i 3 u shpall në vitin 1966, po zyrtarisht kishte filluar nga muaji nëntor 1965. Pastaj në vitin 1985, Hazrat Kalifi i 4 nisi pra filloi regjistrin e 4, pastaj në përputhje me afatin 19 vjeçar, ky regjistër zgjati deri në vitin 2004 dhe në vitin 2004 kur ky regjistër përmbushi afatin 19 vjeçar, un nisa regjistrin e 5 dhe sot edhe sot në përfundim të afatit 19 vjeçar un njoftoj hapjen e regjistrit të 6. Tani antar të rinj dhe fëmijët e sapo lindur, si dhe ata që nuk janë regjistruar në asnjërin nga regjistrat e mëparshëm do të regjistrohen në regjistrin e 6. Prandaj administrata e xhamatit duhet të veprojë në përputhje me këtë rregull. Kur Hazrat Muslim Maudi rëdilana njoftoj regjistrin e ri, a i në atë kohë kishtë të thënë se pas këti regjistri, do me thënë pas regjistrit të dytë, do të vinë periuda 3, 4, 5, në 8, të terik e gjedidit dhe ne do të vazhdojmë të bëjmë sakrifica për fin. Ditën që hoqëm dorë nga bërja përpjekjes, za sakrificës për fin, dhe ditën kur vjen brezi që thotë që tashmë kanë këluar periuda e parë, e 2, e 3, ka këluar dhe periuda e 4, ka këluar dhe periuda e 5, ka këluar dhe periuda e 6, ka këluar dhe periuda e 7, dhe sa kohë do të vazhdojmë të bëjmë sakrificat e tila. Në fund të fundit, kjo duhet të përfundohet diku. Hazrat Muslim Maudi thotë se rëfimi i këtyre njerëzve, i këti brezi, dhe të dëshmojë se tashmë jemi shpirtërisht të ftohtë dhe i besimi jun është dobësuar. Shpresojmë se këto periudha të tërë gjedidit do të jenë të pashtershme. Ashtu si yjet e qiellit nuk mund të numërohen, nuk do të numërohen gjithashtu ditët e tërë gjedidit. Ashtu si që Allahu i plotfuqishëm i dha si hariq Ibrahimit alayhiselam se brezi i tij nuk do të numërohet dhe pasardhët e Hazrat Ibrahimit alayhiselam kanë bërë sakrifica të mëdha për fen. E njëjta gjë ndodh edhe me tërë gjedidit. Me që epoka e tërik i gjeditit nuk përkon me jetën njerëzore, por pasqyron tërsinë e mjeteve që sakrifikohen për fen. Prandaj, edhe nëse nuk numërohen periudhat e saj, ajo prapë se prapë do të jetë një themel madhështor për përforcimin e Islamit mediatit. Prandaj, çdo musliman median duhet të mbajë parasysh gjithmonë shkallët më të larta të sakrificave. Ju kam rrëfyer sot disa ngjarje se si Allah i bekon ata që ofrojnë këtë çështë sakrificash. Kjo është dëshmia e Allahut, se kjo është një lëvizje dinore. Në mënyrë të ngjashme, Muslim Audi kishte thënë në një vend në lidhje me Tehrik e Xhedidin, duke lidhur atë me sistemin e vësijatit, se sistemi i Tehrik e Xhedidit është si irhas për sistemin e vësijatit. Kjo do të thotë se Tehrik e Xhedid do të zhvillojë dhe forcojë sistemin e vësijatit.
Kjo do të jetë pararendësi, e cila me veprimtarinë e saj do të ngjallë njerëzve frymën e sakrificës financiare. Është pararendësi, paraprisi, udhëheci dhe pararoja e sistemit financiar. Njerëzit do të informohen se pas saj po vjen një sistem i madh, i cili quhet testament. Prandaj, siç kam thënë në vitin 2005, duke u bërë thirrje anëtarëve për të bashkuar me sistemin e testamentit, se sistemi i udhëheqjes shpirtërore, pra kalifati, është i lidhur ngushtë me sistemin e testamentit. Kërhyrjen në testament, në sistemin e testamentit, standardet e sakrificave financiare rriten gjithashtu. Prandaj, duhet t'i kushtojmë vëmendje kësaj çështjeje. Allahu i plotfuqishëm gjithashtu mundsoft anëtarëve të kamur të xhamatit t'i kushtojnë vëmendje rëndësisë së kësaj arke. Në moshinë e Allahut disa antarë të kamur i kanë kushtuar vëmendje këtij sistemi dhe janë antarësuar në të. Megjithatë, ka akoma shumë hapësirë për të shtuar njerëzit që sakrifikojnë sipas atë sipas të ardhurave të tyre. Kam treguar se si antarë të skamur e të varfër po rriten në sakrifica, prandaj edhe të pasurit duhet t'i kushtojnë vëmendje. Tani do t'i prezantoj shifrat e vitit të kaluar. Së pari do të tregoj për frutet e tërheqe gjedidit që kemi vjel që nga zanafilla e saj. Në fillim ishim përqendruar vetëm në Kadian apo ishim përhapur pak në Indi, por tani numri i përgjithshëm i xhamive në 220 vende të botës është më shumë se 9300. Numri i qendrave të xhamive është më shumë se 3400 dhe 10 xhami janë në ndërtime sipër, po ndërtohen po gjithashtu qendrat e xhamatit. Numri i imamëve dhe muallimëve është afër 5000 në botë dhe vijon të rritet. Me mëshirën e Allahut për përkthimet e Kuranit të shenjtë po bën gjithashtu dhe përkthimet janë bërë në 77 gjuhë. Falë kësaj arke, po botojmë literaturën e xhamatit, po e përkthejmë librat në gjuhë të ndryshme. Dhe një sër projekte është po realizohen në këtë drejtim. E gjithë kjo ndërmarrje kishte nisur me themelimin e Tehrike Xhedidit. Ndonë se arkat e tjera janë përfshirë gjithashtu në të, Tehrike Xhedidi ka rolin kryesor në këtë drejtim. Me mirësinë e Allahut të plotfuqishëm tani shpall nisjen e vitit të ri të Tehrike Xhedidit. Ka përfunduar viti i 89 i kësaj arke, dhe më 31 tetor dhe tani po hym në vitin e 90. Me mëshirën e Allahut të plotfuqishëm këtë vit xhamati musliman e Medinë anë mban botës ka sakrifikuar 17.20 milion funti pra sterlina. Alhamdulillah. Pavarësisht kushteve të vështira ekonomike të botës, kemi dëshmuar këtë vit një rritje prej 749.000 sterlinash në krahasim me vitin e kaluar. Edhe këtë herë Gjermania është numri 1 në xhamatin botror. Për shkak të kushteve ekonomike, vlera monetare në Pakistan ka rënë ndjeshëm, por në përgjithësi të gjithë kanë rritur standardin e sakrificës. Gjermania, si të thash, udhëheq listën e vendeve duke ruajtur në pozitën e parë. Pra, Gjermania është në vendin e parë, pastaj Britania, pastaj Kanadaja, është ngritur në vendin e tretë. Shtetet e Bashkuara kanë kaluar në vendin e katërt. Një xhamat nga lindja e mesme është në vendin e pestë. India në vendin e gjashtë. Australia në vendin e 7 dhe Indonezia në vendin e 8, ka një xhamat në lindjen e mesme që gjendet në vendin e 9 dhe Ghana në të 10-ën. Moneda vendase në Ghana është zhvlerësuar shumë, por pavarësisht të kësaj, ajo ka mbajtur pozitën e 10 edhe këtë vit. Nga xhamatet të vogla, për nga sasia, vendet që shquhen në list anëmban botës janë si në vijim, Irlanda, Mauritiusi, Holanda, Malezia, Singapori, Zelanda e Re, Kazakistani, Gjorgjia e të tjerë. 10 vendet të para në Afrikë janë Ghana, Mauritiusi, Nigeria, Burkina Faso, Tanzania, Gambia, Uganda, Liberia, Sierra Leone dhe Benin. Numri i përgjithshëm i kontribuesve ka kaluar në 1.637.000 dhe vendet me rritjen më të lartë kontribuesve janë Guinea, Kanakri, Jamaika, Kirgistani, Zambia, Nepali, Ghana, Kenia,
Tanzania, Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville, Nigeria, Senegali, Bregu i Fildisht dhe Lindja e Mesme. Ndër 10 gjematet me sakrificat më të larta të Gjermanisë janë Rødemark, Rødgau, Kiel, Osnabrück, Pinneberg, Neuss, Nidda, Köln, Medjabad, Floresheim. Si pas rënditjes së gjematëve nga numri antarëve në Gjermani, lista vion kështu Hamburgu, Frankfurti, Hosgrau, Wiesbaden, Lützenbach, Rittstadt, Wieselheim, Mefelden, Waldorf, Darmstadt, Mannheim. Pes rajonet të para të Britanis janë Betul Futuh, Islamabad, Midlands, Mesjid Fadl dhe Betul Ihsan. Gjematët kryesore si pas numrit të antarëve të mbretërinë e bashkuar janë Farnham, Worcester Park, South Kiam, Islamabad, Walsall, Ash, Gillingham, Aldershot South, Avell, Bradford North. Dhe gjematët të voglarë nditin këto Spin Valley, Swansea, Northampton, Wellesley, Verior, Newport. Ndër gjematët të mëdha në Kanada rënditen One, është numri 1, pastaj Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga, Toronto. Gjematët të vogla në Kanada me kontributet të larta janë Hamilton, Elton, Ottawa East, Bradford East, Hamilton West, Montreal West, Winnipeg, Regina, Lidenster, Oxford. Gjematët me kontributet të larta në Amerikë janë Maryland, North Virginia, Los Angeles, Seattle, Chicago, Silicon Valley, Detroit, Houston, Oshkosh, North Jersey, South Virginia, Jersey Qendror, Dallas. Në Pakistan, Lahori është në përgjithësi numri 1, pastaj i dytë është Rabwa, i tretë është Karachi. Në mesin rrethjeve në Pakistan, Faisalabad kryeson listën, pastaj Gujranwala, Gujarat, Umarkot, Hyderabad, Mirpur Khat, Lodra, Bahawalpur, Kotli Azad, Kashmir dhe Jhelum. Ndër gjematët urban në Pakistan, përsa i përket mbledhjes së fondeve, kontributeve kryesojnë Imaret Township Lahore, Imaret Allama Iqbal Town Lahore, Imaret Darul Dhikr Lahore, Imaret Azizabad Karachi, Imaret Mughalpura Lahore, Imaret Multan, Imaret Betul Fazl Faisalabad, Imaret Gujranwala, Imaret Quetta, Imaret Peshawar. Rënditja sipas gjematëve më të vogla është kështu: Khokhar Perëndimor, Chuinda, Kot Sharifabad, Bashirabad Sindh, Khairia, Hyderabad, Pindi Bhago, Darul Fazl Kundri, Nawazabad Farm, Khijripur. 10 shtetet e para të Indis janë Kerala, Tamil Nadu, janë së bashku në vendin e parë, pastaj Karnataka, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi dhe Maharashtra. 10 gjematet e para lokale për sa i përket sakrificës janë Coimbatore në Tamil Nadu, Kadian, Hyderabad, Calicut, Manjeri, Melapalam, Bengaluru, Calcutta, Kadulai dhe Keran. 10 gjematet e para të Australisë janë Melbourne, Langwagen, Melbourne, Berwick, Matson Park, Penrith, Perth, Adelaide West, Castle Hill, Brisbane, Logan East, Parramatta, Melbourne, Clyde. Allahu u e bekoft jetën dhe pasurinë të gjithë atyre që bëjnë sakrifica dhe u ashtoft flime më shumë. Kujtoni palestinezët në lutje, mos i harroni kur, Allah i plot fuqishëm u dhënë lirinë grave dhe fëmijëve dhe burrave të cilët po shtypin në zgjedhjen mizore. Yaad rakhein besha unhe na bhule aurte aur bachche jis zulm ki chakki mein pis rahe hain Allah taala jaz unki rihai ke saman farmaye. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ